Ndërkohë që vazhdojmë tutje me garën për t'i ndarë çmimet në kategorinë e këngës popullore për femër dhe mashkull, ftojmë në skenë Këngëtarët tanë të njohur, Violeta Kajtazi dhe Ismet Behçeti. Derisa të arrijnë në skenë dy emrat e mëdhenj të muzikës shqiptare, ne vazhdojmë me ndjekjen e të nominuarve në kategorinë popullore për femër. Popullore. Mirëmbrëma gjithëve, ju përshëndesim. Gjithë që kanë fitu urime të gjithë të nominuarve suksese. Faleminderit. Mirëmbrëma gjithëve. Çmimi i fituar në kategorinë popullore mbetet këtu në Gjilan, Mikja dy herë në jetë. Përshëndetje gjithëve, një falënderim i veçantë i shkon Ilir Beranit për këtë këngë të bukur e të mrekullueshme që më ka bërë dhe njëkohësisht këtë çmim ja dedikoj familjes sime e posaçërisht atë këngë që e kam bërë derisa kam qenë shtatzane, djalit tim Lumit 7 javë. Faleminderit. Dhe një përgëzim për Ziko TV-n që ja krijoi edhe Gjilanit këtë zhurmë. Faleminderit.